Nga ana tjetër është edhe presidenca gjashtëmujore hungareze që është një kokëdhembje për vendet anëtare të bllokut, sikurse parashikohej. Në fakt, takimet me Zelenskin dhe Putinin, izolimi që po i bëhet Hungarisë në këto momente si presidente nga vendet e tjera të Bashkimit Evropian, duke u distancuar në momentet ndryshme me deklaratat e Viktor Orban, si shërpen për forcimit të Unionit që her pas here shfaqet i brisht një gjë e tillë? Dhe në fakt dua t'ju drejtoj edhe një tjetër pyetje sa i takon Orban. Mendoni që është i sponsorizuar nëse mund të ketë ndonjë vend që fshihet pas qëndrimeve të tij, duke përfshirë këtu jo vetëm Moskën, Washingtonin, por edhe vendet e bllokut? Po shiko, problemet që ka patur Viktor Orban brenda Parlamentit Evropian apo brenda Bashkimit Evropian nuk janë të reja, nuk lidhen vetëm me luftën në Ukrainë, ato kanë nisur që më herët, janë lidhur rreth parë me luftën që ai shpalli Soros dhe me zhvendosjen e detyrueshme që u bë universitetit që sponsorizohet prej tij në një vend tjetër evropian, në Austri. Më pas vijuan me qëndrime që e kanë mbajtur ndaj çështjes së emigrantëve, për cilën nuk ka një qëndrim të unifikuar evropian. Vende të ndryshme kanë shprehur shqetësime të ndryshme dhe këtu Viktor Orban nuk është i vetëm. Pastaj ka patur probleme me mënyrën se si ai ka ushtruar qeverisjen, ka patur kritika për shenja autoritarizmi dhe përsëri këtu Hungaria nuk ka qëndruar vetme, ka patur kritika edhe për vende të tjera për probleme të ngjashme. Dhe në këtë sens, Orban nuk është izoluar, por ai njihet për qëndrimet e tij që janë pranë atyre që ne njohim si qëndrime nacionaliste ose sovraniste. Sa i përket qëndrimeve në raport me Rusinë, Ukraina përsëri nuk, më falni, Hungaria nuk është përsëri vendi i vetëm që ka patur një qasje të tillë me Rusinë. Fillimisht ka qenë vetë gjithë Bashkimi Evropian që ka pasur një qasje më tolerante ndaj Rusisë, siç e kemi parë. Kjo gjë ka ardhur duke ndryshuar dhe ndryshimi ndodhi veçanërisht pas ardhjes së Donald Trump në presidencën e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili e shkundi Europën dhe kërkoi që të gjitha vendet anëtare të Bashkimit Evropian të rrisnin buxhetet e tyre për mbrojtjen dhe të ndanin kështu së bashku barrën e mbrojtjes kolektive. Dhe këtu filluan edhe divergjencat e para për mënyrën se si do të shikohej mbrojtja e përbashkët kolektive, sepse NATO ishte ky bashkëpunim i transatlantik që janë vendet e BE-s dhe jo vetëm dhe Bashkimi Evropë dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por ajo çfarë po ndodh tani, Orban në pozicionin e presidencës së Bashkimit Evropian, në fakt nuk është se ka ndonjë tagër të veçantë përveç se agendës europiane dhe lehtësimit të takimeve. Pra nuk ka asnjë legitimitet apo tagër për të ndërmarrë një agent politik apo diplomatike në emër të BE-s. Këtë nuk ja lejojnë as traktatet dhe as nuk ka asnjë hapësirë për ta bërë këtë. Ai duket se kërkon të marrë rolin e ndërmjetësit për të arritur një marrëveshje paqe me mes Rusisë dhe Ukrainës. Ka ndërmarrë një tur. Ky qëndrim i tij nuk përqafohet nga shumica e vendeve anëtare të BE-s,